Me rastin e fillimit të fushatës për zgjedhje parlamentare 2014, edhe shtabi i Partisë Demokratike Shqiptare në Kumanov mbajti sot një konferencë për gazetar, në të cilën kryetari i shtabit Besnik Mehmeti shpalosi aktivitetet e shtabit gjatë këtyre zgjedhjeve. Në kuadër të shtabit janë të përfshim 11 antar, një kryetar që jam unë për degën e Kumanovës, 2 nën kryetar, sekretar dhe 7 antar. Në kuadër të këtij shtabi funksionojnë edhe 3 mini shtabe me 4 shtabe ndihmëse, ku se cilin numron për afërsisht 11 gjerë në 13 antar. Ne jemi përgatitur për këto zgjedhje dhe kemi punuar, i kemi formuar grupet e punës, ku në kuadër të çdo shtabi ka për afërsisht prej 27 deri në 33 grupet punës. Çdo grup i punës përbohet nga 3 ose 4 aktivistë, të cilët bisedojnë me qytetarët për zgjedhjet presidenciale dhe zgjedhjet parlamentare. Përgatitjet në teren shkojnë mirë. Besojmë se në këto zgjedhje kemi hitë përgatitur edhe dhe dalmi fitus, po një herit kisha bua dhe apel të qytetarët që në këto zgjedhje të jenë, dhe më thonë, zgjedhje qeta, të lira, ferë dhe demokratike.